ju kemi mundur, ju mundim dhe do t'ju mundim. Ka qenë 8 vite renash, premtimesh boshe, mashtrimesh, gjobash, abuzimesh, arrogance, dhe tani tallje me ju. Zgjedhja është shumë e qartë. Është zgjedhje karakteri, është zgjedhje leadershipi, është një zgjedhje rruge. Çfarë rruge do ndjekim? 8 vite dështime, 8 vite varfrim, 8 vite pa mbajtur një premtim të vetëm. Spionët që ka vënë nga mbrapa presidentit, ai thënë budalla komplet, po vetëm që presidenti është poli agjenti i vjetër. Patronazhist dhe t'ju merrni keq. Edhe mos haroni asnjëherë. Patronazhistët ju njohin kush jeni. Ja si blen votat Shqipëri, ja kush i blen votat. Bëni vit. Ti tregojnë të Shqipëris, e sidomos ati turpi komtar, që quhet president, që nuk ka parë gjë akoma. A do ja hapi derën të shtimit? Mprek mu, mprek. Jam real apo jam 3D? Edhe kjo që po ndodh në aeroportin, nuk është gjë tjetër, vetëm dështimi i radhës që një njeriu që ka marrë interesa për ti, do shqiptari. Kam i gatë që bashkëpunoj me opozitën. Me opozitën, sepse ata janë opozitë, do jenë opozitë. Ai, e di fare mirë. E ka pranuar humbjen. Prandaj në dëshpërim e sipër, kërkon të bëhet pjesë e qeverisjes së Aleancës për Ndryshim. Nëse është e mundur, të shkojmë për te i kësaj politike dasishe, shërëse, përqarit dhe të bashkëpunojmë ngushtësisht, pse jo? Sot i them nga kjo rrugë e mbushur teje për teje me njerëz që duan ndryshim. Edi Rama, koha jote ka mbaruar! Historia politike e koalicioneve në Shqipëri nis jo më larg se zgjedhjet e vitit 2001, kur nevoja për një aleancë mes partive kishte një rezultat konkret elektoral. Më parë, aleancat ishin thjesht politike, por jo elektorale. Në zgjedhjet e 22 marsit vitit 1992, Partia Demokratike bëri vetëm një marrëveshje paraelektorale me Socialdemokratët dhe Republikanët për qeverisje pas zgjedhjeve si forca antikomuniste. Kurse në zgjedhjet e destabilizuara të vitit 1996, e vetmja marrëveshje që funksionoi ishte dhurimi i mandateve për disa parti të vogla të djatha nga Partia Demokratike, pasi socialistët braktisën zgjedhjet.
Në tensionin e zgjedhjeve të vitit 1997, rezultati dihej para zgjedhjeve dhe PD u detyrua të bëjë një koalicion me tri parti të vogla të djathta: Ballin Kombëtar, Bashkimin Demokrat dhe Bashkimin Liberal, duke i futur tre kryetarët e partive në listat e PD-s. Në zgjedhjet e radhës, ato të vitit 2001, situata ishte ndryshe. Zgjedhjet sollën nevojën për një koalicion më të gjerë të Partisë Demokratike. Në përpjekje për të ndryshuar imazhin e keq të vitit 1997, Sali Berisha veshi me këmisha të bardha deputetet e tij dhe formoi koalicionin Bashkimi Përfitor. Ky koalicion ishte një përsëritje e koalicionit të vitit 1997, por duke shtuar dhe republikanët që tashmë drejtoheshin nga Fatmir Mediu dhe legalistët e Ekrem Spahiu. Të njëjtit, në vitin 1997, kishin qenë kundër Partisë Demokratike. Koalicioni i cili u quajt Bashkimi Përfitore kishte në përbërje të tij Partinë Demokratike plus Lëvizja e Legalitetit, Partia Republikane, Balli Kombëtar dhe Bashkimi Liberal, që drejtohej nga Teodor Laçu. Prej atëherë, Fatmir Mediu, kreu i Republikanëve, nuk ka lëvizur më kurrë nga lista e deputetëve të Partisë Demokratike. Të tjerët kanë ndryshuar gjatë rrugës. Zgjedhjet ishin eksperimenti i parë i përfshirjes së policisë në procesin zgjedhor. Gjithashtu, u pa dhunë brutale në zonat rurale nga bandit me mbështetje pushtetin dhe deformim të rezultatit përmes asaj që u quajt skema e Dushkut, e cila i dha 10 mandate a priori shumicës në pushtet drejtuar nga Ilir Meta. Sistemi zgjedhor ishte i përzier, ku në 100 zona konkurrojnë majoritar dhe 40 vende bënin korrigjimin proporcional të sistemit për partitë që kalonin pragun mbi 3%. Falë kësaj manovre dhe zgjedhjeve të dhunshme, në disa zona shkoi deri në 5 runde votimi, që kanë nënkuptonte fitoren e kandidatit në pushtet. Në zonën e Dushkut në Myzeqe, zgjedhjet ishin të dhunshme dhe të parregullt. Kandidati i PD-s, Myslim Murrizi, arriti të aprovoi manipulimin e tyre gjatë rinumërimit në Komisionin Qendror Zgjedhor dhe për këtë arsye KQZ urdhëroi përsëritjen e tyre. Dhe pikërisht në përsëritjen e zgjedhjeve u prodhua mekanizmi manipuluese u quajt Dushku. Partia Socialiste kërkoi vota vetëm për kandidatin majoritar dhe jo vota për Partinë Socialiste. Tri parti aleate të saj, Partia Agrare, Aleanca Demokratike dhe Partia Bashkimit Drejtave të Njeriut, kërkonin vota vetëm në proporcional dhe mbështesnin kandidatin e PS-s Aslan Haxhiu. Kështu, përmes një procesi totalisht kontrolluar, tri partitë aleate morën aq vota sa kaluan pragun për partitë që garonin me vete dhe pastaj automatikisht u takonin nga 3 deputet. Në finale, zona prodhoi 9 deputet nga lista proporcionale dhe një nga ajo majoritare. Me 10 deputet fiktiv dhe me 40 zonat e kontestuara në gjykatë kushtetuese që ju rikthyen si mandate socialistëve të Ilir Metës, zgjedhjet ishin dukshëm larg të qenit normal. Në finale, socialistët morën 73 mandate, ndërsa aleatët e saj, Partia Agrare, Partia Bashkimit Drejtave të Njeriut, Aleanca Demokratike dhe Socialdemokratët
kishin së bashku 13 mandate që ishin të mjaftueshme për të zgjedhur president. Ndërkohë, një tjetër manipulim taktik ishte mbështetja që qeveria Ilir Metës i dha partisë Gjens Pollos, ku me vendim gjykati, ajo regjistrua me emrin Partia Demokrate dhe mori siglin e PD-s, ndërkohë që në flet votim nuk ishte fare Partia Demokratike pasi ishte regjistruar si koalicion. Kjo ngatroi mira votues, të cilët i dhan 6 deputet aksidentalisht asaj partie dhe që konsideroheshin aleat të mundshëm të socialistëve. Në këto kushte, Bashkimi Evropian i konsideroi socialistët fitues, por theksoi se numri i mandateve ishte i manipuluar dhe si pasoi ata nuk mund të zgjidhnin president. Kjo bëri që pas rrëzimit të Ilir Metës nga Fatos Nano, 6 muaj pas i mori mandatin me probleme, Nano ul në bisedime me Sali Berisha. Dhe në korrekt 2002, prodhuan presidentin e par konsensual të Shqipërisë, Alfred Mojsiu. Fal marveshjes me Berishën dhe një pakti të heshtur me të, Fatos Nano qeverisi deri në vitin 2005, pa kokçarje, edhe pse Ilir Meta u shkëput nga Partia Socialiste dhe formoi partinë e tij në prill të vitit 2004, duke tërhequr shumë figura tradicionale të Partisë Socialiste. 2005 solli një ndryshim, fakt që nuk ishte lidhje me shizmën apo me koalicionin e PD-s. Ishte një ndryshim që erdhi si pasojë e një po e quaj konsumit plot të dy mandateve të smajtës në pushtet, që ishte konsum, qoftë në nivelin qeverisës, qoftë në aspektin e ndarjeve të brendshme të Partisë Socialiste, ndërkohë që në anën tjetër PD-ja mbasi kishte vuajtur gjithë ndarjen e vitit 1997, kostot e 1997-s, problematikën në zgjedhje, kishte arritur të ndronte profilin e saj. Zgjedhjet e vitit 2005 duket se ishin një provë që Fatos Nano kishte me shumë vetbesim se sa duhej dhe nuk i kushtoi rëndësi fuqisë që kishte koalicioni taktik i Partisë Demokratike. Berisha ose e djatha atko arriti të krijonte një koalicion më të gjerë për 8 djatës, qoftë brenda koalicionit të madh, qoftë koalicion politik, pra jo ideologjik, po politik. Në këshillat e një kompanie amerikane, Partia Demokratike formoi një koalicion me taktizime që në thelb ishte përsëritja e skemës së Dushkut në rang kombëtar. Partia Demokratike vendosi të mos kërkoj vota për partinë e saj, por për aleatet e vet në zonat caktuara, ndërkohë që 8 parti aleate mbështesnin vetëm kandidatin e saj në garën majoritare. Arritëm që të maksimalizojmë transferimin e votës nga votën proporcionale, sepse atëherë ishte një sistem tjetër zgjedhor, ishte një sistem mixt, ishte majoritar dhe proporcional. Pra pjesën proporcionale ne transferuam tek partitë aleate, kryesisht te Partia Republikane, dhe fal kësaj taktike ne arritëm që ta kapërcejmë Partinë Socialiste dhe të vim pushtet. Pra alianca pati një rol kyç në rezultatin fitues të Partisë Demokratike në vitin 2005. E vërteta është që nëse do të kishim të një sistemin aktual zgjedhor aso kohë, Partia Socialiste e Shqipërisë do të fitonte ato zgjedhje. Ndërkohë që me atë sistem zgjedhor, vërteta është që në 11 zona zgjedhore, për shkak vetëm të diferencës që shkaktoi ndërhyrje LSI-s, u humbën 11 zona zgjedhore. Zgjedhjet e atij viti ishin zgjedhje sui generis, jo vetëm prej faktit që nga e majta ishte shkëputur një pjesë e rëndësishme e Partisë Socialiste, por edhe sepse sistemi i zgjedhjeve në atë kohë u ndërtua mbi bazën e disa oportuniteteve që bën të mundur në fakt pastaj në zgjedhjet e vitit 2005 rikthimin e Partisë Demokratike në pushtet. Koalicioni i quajtur Alianca për Liri, Drejtësi dhe Mirëqenje filloi kështu zgjedhjet me një skemë të qartë të manipulimit taktik. Ndërkohë që përballë tyre Fatos Nano kishte luksin të ishte arrogant me partitë e vogla si Socialdemokratët, Partinë Agrare, Aleancën Demokratike dhe PBDN-n, të cilët i lejoi të ishin në aleancë formale me të, por të kishin kandidatet e tyre në zonë. Kjo bëri që socialistët
të dëmtoheshin në rënd nëse paku 18 zona elektorale nga aleatet e tyre dhe LSI, ndërsa demokratët të përfitonin duke bashkuar gjithë energjit të kandidati i PD-s dhe duke shpërndar votat të partisë aleate që të përfitonin nga listat proporcionale. E ishin zgjedhje që u bën pa balotazh. Dhe për shkak të këtij truku, u bë e mundur që Partia Demokratike të vinte në pushtet, sepse ndarja e votave midis Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në atë kohë, në mos gaboj, çoi në djegjen e rreth 16 apo 18 mandateve. Kështu fjala vjen në Kavaj fitonte edhe kandidati i PD-s, që ishte në garë majoritare, edhe kandidati republikanëve nga listra proporcionale. Pasi Sali Berisha bënte thirrje në miting, asnjë vot Partisë Demokratike. Të gjitha votat për Partinë Republikane. Kështu, në përfundim të zgjedhjeve, tabloja e rezultateve ishte përqudnuar. Partia e parë politike në Shqipëri del Partia Republikane me 19.96% të votave, pastaj Socialdemokratët të Gjinushit me 12.74% të votave, e pastaj vinë Socialistët dhe me poshtë Partia Demokratike. Kjo bëri që në rezultatin proporcional, votat të ndanin vetëm partitë e vogla. Aleatet e tyre, si që ishte Partia Republikane, ajo Socialdemokrate dhe aleatet e tjerë të PD-s dhe PS-s. Partia Demokratike dhe ajo Socialiste nuk mund të merrnin vota në proporcional, sepse kishin tej kaluar mandatet në majoritar në raport me peshen që kishin në proporcional. Si përfundim, fal kësaj manovre, Partia Demokratike mori 56 mandate në majoritar, kurse Partia Socialiste 42 mandate. Dërsa, 20 mandatet undan për aleatet e tyre, përkatësisht, 18 për aleatet e Partisë Demokratike, 22 për të tjeret të cilët nuk ishin të gjithë aleatet e Partisë Socialiste, po të llogaritej dhe LSI me 5 mandate. Kështu Sali Berisha mori pushtetin me 2005, pa qenë fitues i votave popullore, por duke përdorur taktiken elektorale për mes koalicionit. Fal dhe një aleancë të re me Lefter Gjovelin, pas rezultatit, ai e cimentoi shumicën parlamentare deri në vitin 2009. Dy vitet e para të mandatit Sali Berishës ishin suksesshme. Ai forcoi luftën kundër krimit të organizuar dhe formalizoi ekonominë. Por nga viti 2008 fillon kthesa e pandalshme e rënies së tij. Nisi me Gërdecin, ku fishthuat djali Berishës u akuzua se ishte pas një grupi biznismenës të dyshim që varrosën 26 veta dhe plagosën 300 të tjerë. Pa dyshim që Gërdeci mbetet një simbol i korrupsionit qeveritar që arrin apogjeun e vet. Pra, historia e Gërdecit është një moment kur kupton se si brenda një zone të banuar nën hyjmin e pushtetit Sali Berishës dhe të ndikimit për drejt të Shkëlzem Berishës dhe madje edhe një prej viktimave në atë tragjedi ishte një familjar i familjes Berisha që ishte drejtori de facto brenda ndërmarrjes ose përgjegjësi i turnit, si nuk di si ta quaj. Tregoi që shteti në aso kohë nuk donte t'ia dinte për jetët e njerëzve. Kjo ngjarje ndryshoi raportet e Berishës me pushtetin dhe e futi atë në spiralen e paranoias dhe luftës kundër drejtësisë. E gjithë qeveria e atëhershme u angazhua për ta mbuluar, për ta zhvilluar fabrikën e vdekjes.
Dhe me thënë, u zgjodhen ata ministra, qoftë kolaboracionist, dhe me thënë që ishin koalicion, ata ministra që janë më servil për të dëgjuar kryeministin e cili kishte atje djalin, kunatin, ekonomin, të ardhmen e tij etj. Etj. I gjendur ngushtë në këto rrethana, Berisha përdori një taktik të re, duke joshur Edi Ramën të ndryshonte sistemin elektoral për të pasur më të lehtë të kontrollonte partinë dhe për të përfituar nga një sistem i ri elektoral që i japte Berishës avantazhet që nuk i kishte si parti e dytë në vend. Ndërhyrjet arbitrare dhe të pa precedenta që ju bën kushtetutës në vitin 2008 çua në deformimin e tërë arkitekturës organizimit qytetëror në fakt dhe prishën ose thyen parimet mbi cilat ishte krijuar kushtetuta dhe për cilën ishte punuar në fakt me shumë seriozitet edhe me shumë përkushtim. Por mua ishte një gabim, edhe unë kam menduar në 2008 që duhet ndrohej. Sepse në zgjedhjet e 2005-s na hyn disa persona me precedent dhe me probleme të cilët arrinin të blinin vota. Dhe u mendua që kryetarët e partive do ishin një filtr më i mirë për të penguar hyrjen e këtyre personave. Sot rezultoi që jo vetëm që sjellin filtr i mirë për të ndaluar hyrjen e këtyre personave, por rezultuan që depersonalizuan dhe pjesën tjetër të politikës. Po kur zohen kushtet atje çdo që të marr kushtin këtu tani. Se ishin gabim këto ndryshime kushtetuese, tani e pranon edhe një nga faktorët e saj kohë. Sipas me është një gabim i rënd i politikës, unë jam pjesë e këtij gabimi, unë jam një nga votuesit, por jam edhe një nga njerëzit që kam reflektuar, ndoshta i vetmi, ndër politikanët e asaj kohe që ka votuar pro dhe që më vonë është ka kërkuar ndjes. Edi Rama ra në gratskën e Berishës nga dëshira që të kontrollonte më lehtë listën e deputetëve të Partisë Socialiste, ku ishte ende kryetari i ri. Kështu me marrëveshjen e vitit 2008, që u kurorzua me ndryshimet kushtetuese dhe kodin e ri elektoral, u prodhua një sistem i ri zgjedhor mbase i pangjashëm me asnjë vend botës, ku koalicionet lejohen të jenë në lista të përbëra edhe jo me një listë. Kjo nënkuptonte që në një koalicion, secila parti ka deputetet e saj, por ato vota që nuk prodhojnë deputet i shkojnë partisë kryesore të koalicionit. Kjo edhe ishte fiks nevoja që kishte Sali Berisha për të dalë nga partia e dytë në koalicionin e parë. Edi Rama nisoi si Fatos Nana me 2005, nuk i kushtoi shumë rëndësi kësaj skeme. Kjo pa, kur ndërtuan koalicionet parazilore. Edi Rama ishte afër koalicionit me LSI-n dhe partitë e tjera aleate. Por fal presioneve të aleatëve të vegjël kundër LSI-s, ai e prishi aleancën me të në minutat e fundit dhe shkoi në zgjedhje me aleatë të papërfillshëm. Sali Berisha nga ana tjetër ndërtoi një aleancë me 17 parti, që formuan një tren me shumë vagona për të mbledhur vota rrugës për partinë kryesore. Në fund rezultoi se ishin mbi 100.000 vota të tilla. Kështu, edhe pse Partia Socialiste doli forcë e parë, ishte koalicioni i Berishës që fitoi zgjedhjet. Në zgjedhjet e 2009-s, garës ju futën 4 koalicione formale. Koalicioni Bashkimi për Ndryshim, i udhëhequr nga socialistët, kishte vetëm 5 parti politike, edhe pse socialistët dolën forcë e parë në rang vendi, koalicioni tyre u rështua i dyti me 66 mandate. Koalicioni Alianca Socialiste për Integrim, kishte mbrenda 6 parti politike, por pa shumë peshë. LSI, e cila dështoi të ishte në një koalicion me socialistët, formoi një koalicion të saj me këto parti, të cilat e ndihmuan të kapte pragun elektoral dhe të futej në parlament me 4 deputet. Dritan Prifti ishte i pari që shpalli fitoren e fjerë si kandidat i majorancës, ndërsa Ilir Meta u lutej socialistëve në Tiranë të shtonin votat në ndroç që ta kapte pragun e qarë. Një dit pasi e siguroi mandatin, ai filloi bisedimet me Sali Berishën dhe socialistët mbetën në opozitë. Partia Demokratike kishte emëruar koalicionin e saj Aleanca e Ndryshimit. Të vetmit që nuk pranuan të bashkoheshin me PD-n
ishit një koalicion i partive të djathta konservatore drejtuar nga Dashamir Shehu dhe Aleksandar Meksi, të quajtur Koalicioni Poli Liris, por ata nuk mundet të ndëmtojnë dot për dënë, pasi nuk hynë dot në parlament. Shtu fal kësaj manovre, koalicioni PD-s mori 70 mandate, ai socialistëve 66 mandate, dhe LSI u bë pakicë e artë duke vendosur i bashkohet PD-s me 4 mandate të diskutueshme të saj, të fituara edhe nga mbështetja e socialistëve. Fjalë të cilat vetëm ai nuk ka të drejtë morale të shqiptoj, më mirë i hedhim aty ku thot Fajkonica në kazanë.